تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، gjithë lavdia i takon vetëm Allahut. Ata i lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, prej ti kërkojmë dim dhe prej ti kërkojmë falje. Kërkojmë brojtje tek Allahu nga e keqja e vetes sonë dhe nga veprat tona të këqija. Kë udhëzon Allahu s'ka kush e devion, dhe kë e devion Allahu s'ka kush e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i cili nuk ka ortak dhe nuk ka rival, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Salavatet dhe selamet të shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij dhe të gjithë shokët e tij, si dhe të gjithë ata që i ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Zoti ynë, ti je i lartësuar, i dëlir dhe i pastër nga secila emet. Ne nuk dimë asgjë pas asaj që na ke mësuar ti. Në të vërtetë ti je i gjithdituri, i urti. O Allah, na bëj të dobishme atë që na ke mësuar, na mëso atë që na bën dobi, na shto diturinë dhe na përmirëso gjendjen tonë tërësi, dhe mos na lër të mbështetur në vetët tona asë një qast. Do të vazhdojmë me mësimet në lidhje me shpjegimin e librit Nditurit e Kuranit, të cilat i filluam në Ramazanin që kaloi, Ramazanin e vitit 1425, si pas higjëretit të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Ky libër i bekuar, me të vërtet, libër me dobit shumëta, dhe pasi nuk arritëm të aprofundojmë brenda Ramazanit, inshallah do të vazhdojmë në pjesën që kam betur. Dhe ky libër është që e ka shkruar autori rahimehullah në lidhje me tefsirin. Do më thënë është prej, mund të quhet prej librave të shkencës tefsirit. Dhe e ka shkruar këtë libër, si që kemi përmendur, pasi ka shkruar libra të tefsirit, ose librin e tefsirit, ku ka qenë, dhe më thënë, shpjegim i se cilit ajet në mënyrë mesatarisht të zgjeruar, dhe pasi e ka pasë njerëzit nuk kanë shumë vullnet dhe zel për të lexuar libra të gjatë, atëherë e ka shkurtuar atë tefsir, pastaj gjithashtu e ka pasë edhe kjo është e shumët për shumë prej njerëzve, atëherë e ka shkruar këtë libër që është për mbledhje e kuptimeve të Kuranit, ose si që kemi thanë, e kemi përsëritur disa herë gjatë mësimeve të Ramazanit, se është përmbledhje e regulave ose rrugve dhe kanaleve në për të cilat duhet njeriu lexuesi i Kuranit ta kanalizoj, dhe më thanë, kuptimin e vetë, edhe që ti lecohet arritja dheri të, dhe më thanë, jetë ajeteve të Allahut. Dhe nga dituria autorit, Sheikh Abdurrahman ibn Nasir al-Si'di, Allahu e mëshiroft, pra ka përfundu, do më thënë, nga dituria e gjerë dhe hulumtimi i gjatë, do thëtë, rreth kuptimeve të Kuranit, ka përmbledhur se këto diturit e Kuranit, diturit në cilat orienton libri Allahut, janë në tre loje, ose tri kategori. Dituri që kanë të bëjnë me tauhidin dhe besimin, dituri që kanë të bëjnë me moralin dhe edukatën dhe sjelljen, dhe gjithashtu dituri që kanë të bëjnë me normat ligjore, dhe më thënë shëriatit. Dhe e kemi mbaruar, i kemi mbaru këto dy pjesë që janë diturit në lidhje me tauhidin dhe besimet, dhe më thënë çka ka prej besimeve në islam. Gjithashtu folëm edhe për kuptimet e ajeteve të Kuranit në lidhje me diturit e edukatës dhe moralit. Dhe jemi të pjesa e tretë e diturive të Kuranit, që është dituria e normave ligjore. Dhe më thënë norma që kanë të bëjnë me regullat dhe ligjet në lidhje me adhurimin, pra që do të thotë adhurime ose
ligje, pra që janë për raportet mes njeriut dhe Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu, ligje dhe regula që kanë të bëjnë në raportet mes njerëzve. Dhe kjo më shumë mund të themi, dhe më thonë, se është si dituria e fikhut. Dhe më thonë, në këtë pjesë, ka shpjegim të fikhut, mirë po në mënyrë përmbledhëse, duke e marë orientimin dhe mësimin, vetëm nga ajetet, edhe duke dhënë gjithashtu shpjegim për mënyrën se si i nxjerrim ose si i kuptojmë ajetet që kanë të bëjnë me normat e shëriatit. Prandaj me lejen e Allahut dhe me ndihmën e tij, vazhdojmë ta lexojmë këtë libër dhe lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na japë sukses për përfitim dhe për dituri të dobishme. Pra, e lusim Allahun të ne e bëjt të dobishmet që ne e kamësuar gjatë mësimeve të kaluarat këti libri, edhe gjatë të gjitha mësimeve dhe librave që i lezojmë, të ne e bëjt të dobishme dhe vazhdimisht të ne mësoj Allahu i lartësuarat që ne bënë dobi, në dunja dhe në ahiret, dhe të ne e shtoj diturin e dobishme. Dhe me ndihmën e ti dhe me sukses për Allahut, vazhdojmë edhe me këtë pjesë që kam betur, e lusim Allahun të na japë sukses dhe të na bëjë të lehtë çdo gjë që është e mirë dhe që e kënaq atë subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala abdillahi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. O Allah, na falni shehun ton dhe të gjithë muslimanët. Mëtej djetari kolosal, Shej Abdurrahman ibn Nasir e Si'di, Allahu e mëshiroft, në librën e ti diturit e Kuranit, ka thënë: pjesa e tretë e diturive gjithë përfshirëse të Kuranit. Dituria e normave në adhurime dhe raporte ndërmet njerëzve, trashëgimi, martes dhe të gjitha të drejtat që i lidhin njerëzit me zvete. Allahu e ka bërë Kuranin së qarim për çdo gjë. Ai, si që tha më lartë, është libër që e ka përmbledhur tërë edukatën dhe mësimin e dobishëm. Edukatën e ka bashkuar me mësimin dhe mësimin e ka bashkuar me edukimin. Çdo ibadet që është i njohur mes muslimanëve dhe dihet për të udhëzimi i profetit, sallallahu aleyhi ve sellem, si që janë namazi, zekati e tjerë, është përmendur në mënyrë të përgjithshme duke urdhëruar për të, duke ndaluar të kundërtën, duke e lëvduar vepruesin e tij ose duke treguar shpërblimin për të në këtë ose në botën tjetër, ndërkaq imtësitë e tij janë lënë në atë që dihet. E njëjta vlen edhe për marrëdhëniet mes njerëzve. Disa prej normave ligjore të Kuranit janë përmendur në përgjithësi, e disa të tjera janë treguar deri në imtësi, siç është rasti me normat e trashëgimisë dhe të ngjashme. Le të fillojmë me përmendjen e normave të ndryshme të adhurimeve, të cilat janë përmendur në Kur'an, me ndihmën e Allahut themi. Po, pastaj vazhdojmë me normat e namazit. Këtu, këtë si hyrje në pjesën e tretë të librit, e ka përmendur autori rahimahullah, edhe ka thënë se, pra, Kur'ani edhe njëherë është libër i udhëzimit dhe diturisë në secilin aspekt. Dhe libri Allahut është libri më madhështor që e ka zbritur Allahu subhanahu wa ta'ala, pra Kurani është libri më madhështor që e ka zbritur Allahu, dhe është libër i cili është për udhëzimin e njerëzve, hudel linnas, dhe më thënë është udhëzim për njerëzit. Dhe në veçanti fitojnë këtë udhëzim ata që janë të ruajtur, që i friksojnë Allahut dhe i ruhen zemrimit të tij, punojnë për ta fituar shpërblimin e tij dhe knatësinë e tij subhanahu wa ta'ala. Prandaj ka thënë Allahu, është për Kur'anin ka thënë hudel lil muttaqin, do të thënë është udhëzim për të devotshmit ose të ruajturit. Dhe ky libër, kjo fjalë Allahut subhanahu wa ta'ala, është, do të thënë, i ka përmbledhur siç thamë të gjitha diturit, nuk është vetëm një aspekt. Nuk është vetëm libër ligjor për shpjegimin e ligjeve. Edhe nuk është vetëm libër për edukimin e moralit. Nuk është vetëm libër i sqarimit besimit. Nuk është vetëm libër i rregullimit të raporteve mes njerëzve.
e të tjerë, as nuk është vetëm liber i lutjeve, as nuk është liber, vetëm liber i këndimit të, të më thanë, të adhurimeve, por është liber që i përfshin të gjitha, të më thanë, liber ku sqarohet besimi në Allahun edhe çdo gjë që ka urdhruar Allahu të besohet, liber që ku sqarohen normat e sjelljes mes njerëzve dhe edukatës dhe moralit mes njerëzve, liber ku sqarohen ligje, disa në imci, disa në përgjithsi, liber që i tregon, i regulon, dhe më thënë edhe marrëdhëniet mes njerëzve, martesën, ndarjen, trashëgimin, trashëgimin, dhe më thënë, mes njerëzve, e të tjera, edhe gjithë kjo është në formën më të bukur, duke e madhru Allahun subhanahu wa ta'ala, edhe duke e pas bukurin e veçantë, dhe më thënë që nuk ekziston asë një fjalë tjetër, që mund të këndohet në atë mënyrë si këndohet Kurani, edhe që e knaqë veshin edhe e knaqë zemrën dhe shpirtin me lexim edhe gjithashtu me dëgjim të Kuranit, edhe është fjalë me cilën njeriu e adhuron Allahun, e këndon në namaz, edhe vetëm kur e lexon Kuranin gjithashtu e adhuron Allahun subhanahu wa taala. Do të thonë është shpallje nga i gjithdijshmi i urti absolut subhanahu wa taala. Dhe prandaj ka thonë këtu autori në këtë hyrje, ka thonë, do të thonë çdo po, edukatën e ka bashkuar me mësimin, dhe mësimin e ka bashkuar me edukimin. Dhe më thënë, edhe mësimi ku është, si duhet besojmë në Allahun, ka në ketë edukim, se qëfar edukate dhe qëfar imani përfitojmë nga kjoj besim në Allahun subhanetare. Kur të regohet një moral, dhe më thënë, të regohet aspekti ligjor, halali, harami, ose urdhri, ose ndalimi, dhe të regohet të më thënë mësimi, pra mësimi i ligjit dhe edukimi me atë ligjë. Edhe kur përmenden ajete të edukimit dhe edukatës, gjithashtu përmenden edhe mësimi normave dhe regullave për atë edukatë. Dhe thëtë, është e ka bashkuar këtë edukatë me mësim. Edhe mësimin, gjatë mësimit, pra nuk është mësim i thatë, si që thonë disa njerës, pra për është mësim me edukim. Edhe për se cilin i badet, Allahu subhanahu wa taala i ka shpallur normat dhe regullat e ati i badeti, edhe disa prej tyre, të më thënë që janë të njohura mes muslimanve, të më thënë, dihen nga suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe nuk është sqaruar në detaje në Kuran, sepse është sqaru në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, dhe sahabet e kanë ditur edhe gjithë njerëzit, të më thënë, gjenerat pas gjenerate e din muslimanët, dhe thot përmenden duke urdhruar për të, pra Allah urdhron për namaz dhe ndalon mos kujdesin ndaj namazit, ose urdhron për moral të mirë, ndalon moralin e keq, urdhron për besim në Allahun dhe ndalon kufrin ose mëkatet e kështu me radhë, dhe gjitha këto bashk me edukimin, edhe i livdon vepruesit, i qorton ata që nuk e veprojnë atë urdhër, edhe të regon shpërblimin, dënimin, prandaj që e bën njeriun besimtarin, që e thith mësimin dhe edukimin dhe imanin nga Kurani, e bën që ta adhuroj Allahun me dëshirë për t'ju afru Allahut, me frikë prej largimit prej Allahut. Do thëtë, si që e përshkrujnë disa prej detarve thonë, pra prej çdo gjëje kur njeriu friksohet, hikë dhe largohet, kurse kur i friksohet Allahut, i afrohet edhe ma shumë, sepse nuk ka ku të strehohet njeri ju prej Allahut, përveç se të afrimit e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ka thonë për nga mirë sallallahu alaihi wasallam në dhikrin e gjumit, la malja wa la manja minka illa ileyk, dhe më thënë nuk ka strehim, as nuk ka shpëtim prej teje, as kun përveç se të ti. Dhe më thënë ku do të mbrohet njeri ju nga dënimi Allahut, përveç se duke ju afru Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj ka thonë Allahu për besimtarët e mirë, ka thënë jed'unena radhaban wa rahaba, do më thënë, në kanë lutur me dëshirë dhe me friksim, pra dëshirë për të afruar dhe friksim prej dënimit Allahut. Dhe ka thënë për
siç është sqaru në mësimet e tauhidit, ka thënë për ata që i lutin mushrikt. Mushrikt kanë adhuruar pejgamber, kanë adhuruar njerëz të mirë, kanë adhuruar melaike. Dhe ka thënë Allahu subhanahu wa taala, ulaika alladhina yad'un yabtaghuna ila rabbihimul wasila. Do thotë ata të cilëve u luten mushrikt, ata vetë kërkojnë të afrohen tek Allahu subhanahu wa taala, ayyuhum aqrab. Do thonë duke garuar cili tjetë më i afërmi dhe më afër Allahut. Pra ata nuk janë për të lutur, por ata janë që luten, që i luten Allahut subhanahu wa taala dhe mundohen ti afrohen Allahut. Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna 'adhabahu. Do thonë ata shpresojnë shpërblimin e Allahut dhe friksohen prej dënimit të tij. Inna 'adhaba rabbika kana mahdhura. Do thonë dënimi i Zotit tënd është që duhet ti ruhen pra krijesat. Pra në këtë mënyrë na ka edukuar Islami, që ta adhurojmë Allahun me shpresë dhe me frikë, me dëshirë për t'u afruar dhe friksim, do të them prej largimit prej tij, dhe gjitha këto janë të përmbledhura në këto ajete madhështore që i ka zbritur Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është sqaruar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të them shumica prej Kuranit është i sqaruar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me fjalë ose me veprat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ose në mënyra të tjera. Pra qëllimi është se nuk ka mbetur asgjë pa u sqaruar për në këtë fe. Dhe tani kjo ishte si hyrje. Të parën që e ka përmendur është çështja e namazit, po do të flasim. Normat e namazit. Allahu e ka përmendur namazin në shumë vende në librin e tij. Në shumë vende urdhëron për namaz, ndalon braktisjen e tij, i lëvdon njerëzit që e falin namazin, e tregon shpërblimin që u takon, i qerton të shkujdesrin ndaj namazit dhe tregon se çfarë çortimi dhe ndeshkimi meritojnë ata. Namazi që përmendet në Kur'an është i njohur mirë për muslimanët dhe nuk është diçka e diskutueshme. Ata njohin namazin nga ullëzimi i profetit të tyre, sallallahu aleyhi vesellem. Ata e kanë bartur gjenerat pas gjenerate, sa që e kanë mësuar si të mëdhenjt, ashtu edhe të vegjlit, si dietarët, ashtu edhe ignorantët. Prandaj, sa herë që përmendet namazin në Kur'an, muslimanët e kuptojnë se bëhet fjalë për këto 5 namaze të njohura dhe namazin e gjumas, si dhe namazet për cilësit të tyre, si qenë sunetet e regullta, na filet e caktuara, dhe na filet e përgjithshme. Pra, kjo, tani fillon, dhe më thonë, me përmendjen e normave, dhe kuptohet norma e parë që duhet të mësohet është, ose normat e para dhe ligjet e para që duhet të mësohet, janë ligjet që kanë të bëjnë me namazi. Pasi namazi është shtylla kryesore e islamit, edhe pa të nuk ka islam dhe nuk ka fe një njeri i cili nuk ka namaz, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra kjo namazi është shtylla kryesore e islamit pas shahadetit. Dhe çështja e shahadetit u sqaru në pjesën e besimit dhe tauhidit, edhe çështja e shahadetit, besimin Allahun, sqarohet në librat e akides, librat e tauhidit. Kurse në librat e normave, pra në librat e fikut, ajo më e rëndësishme e para me cilën fillohet se cili libër është çështja e namazit. Prandaj se cilin libër të fikut që ta merrni, në fillim i gjeni ato që kanë të bëjnë me namazin. Përpara fillimit të namazit janë rregullat ose temat që tregojnë rregullat e pastërtisë. Do të thënë pastrimit për të hyrë në namaz. Pastaj vjen tema e namazit, pastaj çështje të tjera. Pra ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, bunya al-islamu ala khamsin. Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah. Pra Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. E para është dëshmia se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguari i Allahut. Pastaj falja e namazit dhe tjerat me radhë. Domethënë namazi është shtylla e parë që përmendet pas shahadetit, pas besimit. Dhe ka thënë se, ka thënë namazi që përmendet në Kur'an është i njohur. Namazin e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala në Kur'an në vende të shumta. Po thotë në fillim në shumë vende
urdhron për namaz, ndalon braktisjen e tij, i lëvdon njerëzit që e falin namazin, e tregon shpërblimin që u takon atyre, do të thonë, i qerton të shkujdesurit ndaj namazit, dhe tregon se çfarë qortimi dhe ndëshkimi meritojnë ata kështu me radh. Pra në ajetet shumta e gjem përmendjen e namazit në mënyra dhe në forma të lloj-llojshme. Dhe kam thonë disa prej dietarëve se namazi përmendet rreth 100 herë në Kur'an. Ose ka urdhër për namaz ose ndales, do të thonë ndalim për shkujdesjen ndaj namazit ose tregimi shpërblimeve kështu me radhë. Pra si ka përmendur këtu autori rahimahullah, e ka përmendur Allahu subhanahu wa taala namazin në ajete të shumta, që janë rreth 100 ajete ose 100 vende në Kur'an. Edhe ky namaz është sqaruar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Muslimanët, sidomos muslimanët e parë, do të thonë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i kanë kushtuar rëndësi të veçantë dhe e kanë ndjekur shumë, sepse ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aytumuni usalli." Faluni siç më keni parë mua duke u falur. Dhe sahabët e kanë ndjekur shumë, e kanë shikuar si falet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe e kanë transmetuar secilin detaj. Çdo gjë kanë treguar për secilën pjesë namazit dhe e kanë transmetuar te gjenerata të tjera. Kështu që për muslimant është i njohur namazi. Edhe dihet çka do thot namaz, pra ndoshta e vështirë është të gjendet në ndonjë fe tjetër, kështu njohja e një ibadeti në fe të tyre siç e njohin muslimant çështjen e namazit, edhe i madh edhe i vogël, edhe fëmijët e vegjël, do të thënë nga kur i kanë këmbët e njoma akoma, edhe deri në pleqëri kur dobësohen këmbët dhe nuk mund të rri njeriu në këmbë, edhe ata që merren me mësimin e fesë, edhe hoxhallar themi, dhe dietart, edhe ata që nuk merren me mësimin e fesë, pra secili e di se çka është namazi. Edhe prafërsisht se si falet namazi. Prandaj kur përmendet në Kur'an, e din për çka bëhet fjalë. Kjo është qëllimi i kësaj fjale në fund që e ka thënë autori rahimahullah. Pra dihet sepse e kanë mësuar nga suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sahabët e kanë shikuar, edhe e kanë dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe e kanë mësuar, u kanë mësuar të tjerëve, do të thonë ashtu si e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Disa prej normave të namazit, Allahu i ka përmendur në Kur'an. Në lidhe me kohën, ka thënë... Pra, disa prej normave, shumica është sqaruar në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, disa norma janë të shpjeguara në Kur'an. Direkt, pra, Allahu subhanahu wa taala i ka tregu ato norma në disa ajete. Norma e parë që përmendet këtu është çështja e kohës. Pra, po... Inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. Namazi është detyrë për besimtarët në kohë të caktuar. Do me thënë, obligim që e ka kohën e caktuar për të kryer. Fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Wa lahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tudhhirun. Prandaj, lavdërojeni Allahun, kur të ngryseni dhe kur të gdhiheni, e ti është lavdia në qije dhe në tokë, në mbrëmje dhe në mesdit. Wa aqimi salate, tarafejil nahari, wa zulefem minel lejl. Fale namazin në mëngjes e mbrëmje dhe në një kohë të natës. Aqimi salate, li duluki shemsi, ila ghasiqil lejli, wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajri kana mashhuda. Kryeje namazin prej kthimit të diellit nga gjysma e qiellit deri në errësimin e natës dhe këndo Kur'an në agim. Me të vërtet, falja e mëngjesit është e dëshmuar nga engjëjt. Do me thënë, fale namazin kur të hynë këto kohra. Kthimi i diellit është nga zeniti deri para perëndimit. Këtu hynë koha e drekës dhe koha e ikindis. Në fjalët deri në errësimin e natës, hynë koha e akshamit dhe koha e jacis. Kurse këndimi i Kuranit në agim ka për qëllim namazin e sabahut.
është shprehur me shprehin këndim, nga se në namazin e sabahut duhet të jetë i gjatë këndimi i Kuranit. Këto kohra i ka treguar sunetin në imësi dhe ato janë të njohura mes muslimanëve. Po, pra kjo është një çështje që është sqaruar në librin e Allahut, është sqarimi i kohëve të namazit. Njëherë në përgjithsi, pra ka thonë Allahu subhanahu wa taala, inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Do të thonë namazi është detyrë për besimtarët me kohë të caktuar. Pra namazi ka kohën e caktuar. Dhe çka është më rëndësi në lidhje me këtë ajet është se ky ajet ka ardhur në kontekst të ajeteve që flasin për luftën. Pasi është përmendur lufta dhe janë përmendur rregulla dhe norma për faljen e namazit në luftë, që quhet Salatul Khauf, të më thënë namazi i frikës, janë përmendur pra mënyra dhe forma dhe regula për faljen e këti namazit në këtë gjendje. Pas këtyre ajeteve, ka thënë Allahu, inë salat e kanët alel mu'minin e kitabe më ukuta, të më thënë namazi për besimtartë është obligim me kohë të caktuar. Që do më thënë se edhe në kohën e luftës, namazi duhet falet në kohën e vetë. Edhe në gjendje të luftës, pra në gjendje të frikës dhe të merit të luftës, namazi duhet falet në kohën e vetë. Që do më thonë se nuk ka ndonjë arsyetim tjetër ku lejohet me lanë namazin për me falë kaza. Do thotë pasi Allahu subhanahu wa taala na ka urdhëruar që edhe në gjendje të luftës ta falim namazin me kohë dhe kanë përfunduar, janë përmbledhur këto ajete në fund me këtë ajet në surën Nisa, pra se namazi është ka kohë të caktuar, do më thonë se nuk ka ndonjë punë tjetër që njeriu mund thotë ta lëm më vonë, pra gjithë ditën me punu punë dunjas, pastaj më në fund më shkon në shtëpi pas jacie dhe mi fal të gjitha namazet. Do më thonë kjo nuk ka asnjë bazë në shëriatin e Allahut. Allahu, pra është i qartë ky ajet i Allahut subhanahu wa taala se namazi është obligim që të falet në kohën e vetë. Por është një keq kuptim të disa njerëz, të shumë njerëz, që mendojnë se koha e namazit është vetëm kur thirret ezani. Edhe mendojnë se në qofë se nuk e falë në atë moment kur është thirret ezani, dhe më thonë se e ke lanë për kaza. Dhe kjo nuk është e vërtetë, pra se cili prej kohëve të namazit ka hapsir, është i, si që thuhet në regullat e fikut, dhe më thonë, koha për kryerjen e obligimit namazit është më e gjerë se obligimi namazit. Dhe më thonë, ka më shumë kohë se sa vetëm sa për të kry namazit, që e fillon prej thjesht, me thonë, kur thret e zani i drekës, deri sa të thiret e zani i qindis, është brenda kohës. Edhe, ndoshta, edhe, kjo mos njohje, ka bërë që disa njerës talon krejtësisht, dhe më thënë namazin që ta falin kaza masjacije, se mendojnë që nëse nuk e kanë falin fillim, dhe thotë se nuk e kanë kryu në kohën e vetë. Pra, këto kohë janë të gjera, ma shumë se sa kohë e nevojshme për ta kryu namazin. Kështu që në cilin do vend, dhe më thënë të kësaj kohë, në fillim, ose në mes, ose në fund, e kryen njëriu namazin, aj e ka kryu brenda kohës vetë. Por, kur hinë kohë e namazit tjetër, atër i ka dalë koha ati namazi, si që janë regullat të sqaruara. Pra kjo është ajeti përgjithshëm që fletë se koha është një prej kushteve të namazit. Pastaj në ajetet tjera, Allahu subhanahu wa taala i ka treguar namazet, ose kohët e namazeve, i ka treguar në detaje. Si që janë të këto ajete, fe subhanallahi, hine të mësune vë hine të sbihun. Pra, lavdrojni Allahun, ose lartësojni Allahun, si që thuhet shqip, kur ngryseni dhe kur gdhiheni. Hine të mësune, dhe më thënë kur bëhet mbramja. Wa hine të usbihun dhe kur del mëngjesi. Dhe deri në fund të ajeti tjetër, këta dy ajete, ka thënë Abdullah ibn Abbas, se këta dy ajete i kanë përmbledhur të gjitha kohrat e namazit. Dhe thëtë i kanë përmbledhur, 5 kohët e namazit janë përmendur në këto dy ajete, këtë në një transmitim nga Abdullah ibn Abbas, dhe në transmitim tjetër, gjithashtu, thuhet se kanë pyetur Abdullah ibn Abbasin,
cilat janë kohët e namazit dhe si janë përmendur në Kur'an kohët e namazit. Do të thonë, pra kanë pyetur për argumentin nga Kur'ani, jo nga Suneti. Dhe ka thënë Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma, ka thënë është këta dy ajete. Ku thot Allahu fa subhanallahi hina tumsun. Ka thënë salatul maghrib. Do të thonë kur të ngryseni, kur të vije mbrëmja, do të thonë, është namazi i akshamit. Wa hina tusbihun, dhe kur të vije mëngjesi, pra kur ngrihen në mëngjes, do të thonë koha e namazit të sabahut. Wa ashiyan, edhe si është këtu përkthimi? Do të thonë walahu alhamdu fi as-samawati wal ard. Pra ati ta konë lavdia në qie dhe në tokë, wa ashijen, ashijen në mbramje, të më thënë, është për qëllim koha e i këndis. Pra ashije, i thonë, arabisht, kohës, të më thënë, si që dim, kohën e i këndis. Pra pasi të filloj të bjerë djeli poshtë, dhe wahine të dhirun dhe në mezdit, që është koha e dhuhrit, pra koha e namazit të drejkës. Pastaj, ka thonë, në ajet tjetër ka thënë Allahu wa min ba'di salati al-isha, edhe pas namazit të jacis, që është do të thon koha e pestë nga këto kohë që u përmendën. Pra në këto ajete Allahu i ka përmendur të gjitha këto pesë kohëra të namazave të obliguara. Gjithashtu edhe në ajetin tjetër wa aqimis salate tarafay an-nahari wa zulafan min al-layl, pra falë namazin në tarafejnë në herë, dëmë thënë në dy anët e ditës, që janë filimi ditës, mëngjesi, ose kohë e sabahut, dhe fundi i ditës, që është kohë e i qindis, vëzule femmin e lejl, edhe në pjesën e natës, që është kohë e akshamit dhe të jacis. Edhe në të dy anët e ditës, dëmë thënë hynë, edhe koha e drekës, sepse dreka dhe i qindia e kanë kohën e ngjitur. Pra këto pesë namaze, kemi që janë tre kohëra të ndara. Koha e sabahut është veç, dhe koha e drekës dhe i qindis është bashk, të më thënë dhe veç nga kohë tjera, pastaj ka pauzë gjatë përëndimit djelit, dhe koha akshamit dhe jacis është gjithashtu kohë e ngjitur. Pra ndaj janë përmendur këtu, do të thonë tri kohra për të përfshirë pesë namazet. Gjithashtu në ajetin tjetër, aqimis salata li duluki shemsi ila ghasaqil lejl, pra krye namazin prej kthimit të diellit. Duluku shems, do të thonë animi i diellit, do thotë pasi ta kaloi zenitin, pasi ka mri në kupën e qiellit, atëherë kur fillon të anoj në drejtim të perëndimit, do thonë kjo është një kohë që fillon, ila ghasaqil lejl. Dëmë thënë, kjo kohë që është përmendur është përfshihet drekave i qindia. Ghasaqil lejl, dëmë thënë, deri në ersimin e natës. Dëmë thënë, nga përëndimi i djelit, deri në ersimin e natës është koha e akshamit, pastaj fillon koha e jacis. Dhe inë në Kur'an el fejr, dhe lexo Kur'an ose këndo Kur'an në mëngjes, inë në Kur'an el fejri, kene me shhuda, sepse këndimi i Kuranit në mëngjes është i dëshmuar, që të më thënë se e dëshmojnë me laiket, prezentojnë me laiket në leximin e Kuranit në namazin e sabahut. Pra kete ka shpigu autori, ka thënë fale namazin kur të hynë këto kohra, këthimi i djelit është nga zeniti, deri para përëndimit, këtu hynë koha e drekës dhe koha e këndis, në fjalët deri në ersimin e natës, hynë koha e akshamit dhe koha e jacis, kurse këndimi i Kuranit në agim, ka për qëllim namazin e sabahut. Thot, është shprehur me shprehen këndim, e ka përmendur namazin e sabahut, jo me emrin namazin e sabahut, po, wa Kur'an el fejri, dhe më thënë, Kur'anin e mëngjesit. Edhe e ka përmendur me këtë shprehje, nga se në namazin e sabahut duhet jetë i gjatë këndimi i Kur'anit, sepse ky këndim është i dëshmuar nga me laiket, dëmë thonë, është prej sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam, që mësë shumë ti ka lexu Kur'an në namazin e sabahut. Po, pastaj vjen qështja tjetër në lidhe me normat e namazit.
i lartësuari ka thënë, wa thijabe ke fetahir, petkat e tua pastroji. Dhe më parsori që hynë në kuptimin e këti ajeti është pastrimi për namaz. E më që pastrimi i petkut për namaz është obligim, atëher pastrimi i trupit është edhe më parsor. Prandaj, kjo është ndidhe me pastrimin nga në ndytësirat, si kemi thënë, nga papastërtit konkrete, që mund të jenë në rroba ose në trup. Dhe për argumente ka sjellë këtë ajet, ku ka thënë Allahu, wa thiyabeka fatahhir, do të thonë rrobat e tua ose petkat e tua pastroj. Për këtë ka tefsire të shumta, të lloj-llojshme. Një prej atyre tefsireve është për qëllim pastrimi i rrobave për ta falë namazin. Do të thonë që në rroba mos më pas papastërti ose ndytësir që ka ronë në rroba, për, dhe më thënë, në veçanti për namaz. Pra mos të jenë rrobat me ndyrësira për para se të hysh në namaz. Kjo, ka thënë, ky shpjegim ose ky tefsiri a jetit është më parsori. Dhe më thënë, edhe tjerat i përfshin që janë përmendur, mirë po, në radhë të parë, urdhri për pastrimin e rrobave ose petkave, dhe më thënë, është pastrimi i tyre për faljen e namazit. Dhe pastaj ka thonë, me që pastrimi i petkut për namaz është obligim, do më thonë duhet teshat, robat të i pastrojmë për namaz, atëherë pastrimi i trupit është edhe më parsor. Në që se jemi të urdhruar, që nëse ka ranë dhe një flitsir në robat tona, e kemi obligim të pastrojmë. Atëherë nëse është në trup, është edhe më parsore. Mirë po pastrimi i trupit ka edhe kuptim tjetër. Jo pastrim vetëm nga ato flitsirat e dukshme, ose konkrete, por pastrim nga gjendja e papastërtis, që sqarohet në ajete tjera. Prandaj Allahu i lartësuar ka thënë, ja e juhe ledhina amanu, i dhe kumtum i le salati fëgsilu vujuhekum, wa ejdijekum i le merafiki, wa msehu bi ruusikum, wa erjulikum i le l'ka'bejn. وأرجلكم إلى الكعبين وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه او besimtar kur doni të falni namaz lani fytyrën dhe duart deri në bryla kurse kokën fshijeni me dorë të lagët lani edhe këmbët deri në nyje nëse jeni të papastër si pasojë e marrëdhënieve bashkëshortore apo e derdhjes së farës pastrohuni duke u larë krejtësisht por në çoftë se jeni të sëmur që mund t'ju dëmtoj uji ose gjendeni në udhtim dhe ndonjëri nga ju vjen pas kryerjes së nevojës natyrore ose keni pasur marrëdhënie me bashkëshortet e nuk gjeni ujë, atëherë gjeni dhejt të pastër dhe fshini fytyrat e duart me të deri në fund të ajetit. Ky ajet është argument se pastrimi për faljen e namazit është obligim dhe ky pastrim duhet të jetë me niyet me qëllim të caktuar. Ai që ka pastërti të vogël, si që është kryera e nevojës fiziologike, duhet i pastroj këto 4 pjesë të trupit që përmendën këtu, në mënyrë që fytyrën, krahët dhe këmbët i lanë me ujë që rjedhë mbi to, kurse kokën e fshin vetëm me duar të lagura, duke e përfshirë tërë kokën me këtë fshirje, nga se Allahu e ka përmendur kokën në përgjithësi. Gjatë këti pastrimi është obligim që të mbahet kjo renditje, si që i ka përmendur Allahu të renditura, dhe është obligim që të jenë të një pasnjëshme, pa ndërprerje mes tyre, nga se kuptimi i ajetit të regon se kjo është një vepër dhe është ibadet i cili nuk duhet të jetë ndar. Pra, larë e këtyre pjesëve duhet të jetë si një tërsi, e jo si vepra të ndara. Kurse ai i cili ka papastërti të madhe, si që është gjunubloku pas mardhënje seksuale ose jakulimi, ose të dyja bashk, duhet të pastrohet të rësisht, duke e larë trupin komplet dhe duke mos lënë asë një pjesë pa e lagur, madje edhe në flokët ose qimet e shpeshta. Allahu e ka përmendur në surën El Beqara
edhe pastrimin e gruas pas menstruacionit dhe lehonis. A i thot, hatta jadhurne, deri sa të pastrohen, do me thënë, deri sa të ndërpite gjaku i menstruacionit ose lehonis. Fe idhe të tahërne, pasi të pastrohen, do me thënë, pasi të lahen, atëherë, fëtu hunne min hajthu emerakumullah. Afrohuni tek ato, ashtu si ju ka urdhëruar Allahu. Pas kësaj, e ka përmendur pastrimin me dhe, të jemumin, i cili ka dy shkaqe, mos pasja e ujit, felem të gjidu me e nuk gjeni uj, dhe dëmtimi i shëndetit nga përdorimi i ujit, për shkak të sëmundjes ose diqë të ngjashme. Wa in kuntum merdha, në qovë se jeni të sëmur. Kurse fjalët, fatayammu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydikum minh. Gjeni dhe të pastër dhe fshini fytyrat e duart me të. Argumentojnë se të jemumi vlen në largimin e papastërtisë, si për papastërtinë e vogël, ashtu edhe për papastërtinë e madhe, nga se ai është përmendur pas përmendjes së të dy llojeve të papastërtive. E sa për fillëcirën konkrete, e cila gjendet në trup, në rob ose në vendin ku do të falet njeriu, nuk mjafton të jemumi, por ajo duhet të largohet, nëse për këtë ka mundësi. E nëse nuk ka mundësi, atëherë edhe kjo obligim bie, siç është rasti me të gjitha obligimet e tjera. Kjo pjesë e ajetit gjithashtu tregon se vendet që duhet të fshihen me dhe gjatë të jemumit janë fytyra dhe duart. Duart duhet të fshihen vetëm deri te bylizyqët. Se po të duhet deri të bërylat, kjo do të përmende si që përmend të larja, wa ejdijekum ilel me rafik, dhe duar deri në bëryla. Për të dy pasërtit, ka përmendur vetëm një temëm, dhe ka treguar se në fe nuk ka vështirësim dhe ngushtica në përgjithsi, e sidomos në qështjet e pastrimit dhe papastërtis. Pastrimit dhe pastërtis. Allahu e ka vënd pastërtin me të jemum në vendin dhe pozitin e pastërtis me uj, në rast të plotësimit të kushtit, që është mungesa e ujit, ose dëmtimi nga përdorimi i ti. Kjo argumenton se norma e të jemumit vlen në secilin aspekt. Kështu, përderi sa njeriu ka të jemum dhe nuk e ka prishur atë me prishës të sakt, atër ai është i pastër dhe papastërtin e ti nuk e prish hyrja ose dalja e kohës së ndonjë namazi. Nëse të jemumin e merë me qëllim të bërë se një adhurimi të caktuar, atëherë me këtë të jemum e bën atë adhurim dhe adhurimet e tjera qofshin ato të njëta apo më të larta. Në këtë ajet fisnik vërtetohet se papastërtit e përmendura e prishin avdesin, pra kryerja e nevojës, së madhe dhe të vogël, prekja e grave me epsh janë prishës të avdesit. Kur prekja lidhet me gratë, atëherë qëllimi është për prekjen me epsh, si që është rasti edhe të ajeti, wa la të bashiru hunne wa entum akifine fil mesjid. Akifune fil mesajid. Mos i prekni ato gjatë kohës kur mbylleni në itikaf për adhurimin në gjami. Fjala, felem të gjidu me em fetejem me mu saiden tajjibe, e nuk gjeni uj, atër gjeni dhe të pastër, është argument se uji mbetet i pastër edhe nëse është i përzier me ndonjë gjë tjetër të pastër, nga se vazhdon të quhet uji, nga i cili nuk mund të kalohet në tejmum. Imam Ahmedi, Allahu e mëshiroft, dhe edhe dietar të tjerë kanë argumentuar me ajetin: Hurrimet aleikumul mejtetu waddamu. Është ndaluar për ju ngrënia e coftinës e gjakut. Për të vërtetuar se uji është i fëlliqur, nëse me të përzihet një fëllicir dhe i andryshon një vetit e ti, nga se në këtë rast janë shfaqur dhe kanë dominuar gjurmët e fëllicirës mbi uji. Kështu, atë e përfshin dalese e konsumimit të coftinës, gjakut e tjerë, dhe është i papastër dhe i fëlliqur. Por nëse ujit nuk i kanë ndryshuar asnjëra prej vetive të ti, atëherë mbetet në dispozitën e pastërtisë. Kuptimi i përgjithshëm i ajetit, wa enzelna minas samai ma'an tahura, dhe prej qiellit kemi lëshuar ujë të pastër, argumenton se uji në esencë është i pastër
dhe nga kjo esencë mund të largohemi vetëm me argument. Po. Këto kanë të bëjnë një numër i madh i rregullave në lidhje me pastrimin dhe pastërtinë. Si thamë, pra të gjitha këto i kanë nxjerrë vetëm nga ky ajet i surës El-Maide, ajet që është ajeti 6. Do të thonë ka përmendur shumë thot norma që i përfitojnë nga ky ajet. Nëse nuk gaboj rreth 15 ose më shumë dispozita i nxjerr këtu autori rahimahullah nga ky ajet. Edhe siç thamë kjo është libër i shkurtuar nga tefsiri, se te tefsiri nga ky ajet ka nxjerr dikun përmi 80 përfitime ose faide, do thot dobi, përmi 80 dobi nga ky ajet. Këtu i ka përmbledhur këto dhe nuk i ka përmend me numër. Prandaj duhet, nëse kishim pas mundësi për më shumë takime kështu me radhë, më mirë do të kishin që të jetë kjo si detyrë shtëpie, si i thonë, me vecu edhe të shkruani me numra, sepse të libë, du më thonë, në përgjësi të librat, gjatë leximit librit, duhet të lexohet libri me përqendrim dhe me analizë, edhe të shihet se ku fillon, du më thonë, në libër të përmenden disa çështje, është mirë ti veçoni me numra, ti rrethoni për shembull ose të shkruani numër në kryet së cilës dobi që përmendet. Edhe kjo e lehtëson më shumë kuptimin e librit edhe gjithashtu memorien që ta mbani mend atë që e keni lexuar. Mirë po këtu do t'i përmendim shkurtimisht çka ka nxjerr autori nga ky ajet. Ajeti që është, do të thënë ajeti 6 i surës El-Maide, që flet për rregullat e avdesit, guslit dhe tejemumit. Pra në fillim, ka thonë, mund themi rregulli ose dobija e parë, ku është të faqja? Po, do më thonë, thotë kjo ajet është argument se pastrimi për faljen e namazit është obligim, dhe kjo pastrim duhet tjetë me një jetë. Kjo është përfitimi i parë. Do më thonë, ose dobija e parë që e ka përfituar, njeti. Ku e ka marrë njetin? Ka thonë, sepse Allahu subhanahu wa taala ka thonë, idha kumtum iles salati. Do më thonë, kur të ngrieni për të falë namaz, pra kini njet namazin. Njëherë, dobija e parë është se, kur do mu falë, thotë, është obligim pastrimi. Që do më thonë se, pastërtia është një prej, ose avdesi, në këtë rast, avdesi edhe gusli, është një prej kushteve të namazit. Dhe çështja tjetër është se niyeti është kusht. Pra nëse i lan këto pjesë të avdesit, ose e lan gjithë trupin, për shembull njeriu, pa niyet të pastrimit, atëherë nuk llogaritet pastrim. Pra këto dy dobi nga fjala fa idha kumtum ila salat. Ja ju hellë edhina amenu, idha kumtum ila salati. Dëmë thënë, ju që kini besuar, kur të ngrijeni për të falë namazin. Dëmë thënë, faqësilu, vëgjuhë, pra lajnë i ftyra, dërin fund, të regohen dy lojet pastrimit, që dëmë thënë se pastrimi është kusht i namazit. Kjo është dobija e parë. Dobija e tytë, se njeti është kusht i pastrimit. Pra nëse njeriu i pastronë, ato pjesë, ose i lanë ato pjesë, ose i lanë gjithë trupin. Pa njët të pastrimit, nuk pranohet kjo pastërti. Pastaj ka thonë, ose dobija e tretë, mund themi, se ka thonë, aji që ka pa pastërtit vogël, si që është kryerja nevojës fiziologike, duhet i pastroj këto 4 pjesë të trupit. Do më thonë se ka dy lojet të papastërtis. Papastërtia e vogël që hiqet me avdes, me larjen e këtyre 4 pjesëve të trupit. Kurse papastërtia e madhe, që është gjunubloku, hiqet me larjen e gjithë trupit. Pastaj dobija tjetër, ose dobija e katërt, është se këto
këto pjesë të trupit, këto tri pjesë, do të thonë fytyra, krahët dhe këmbët, duhet të lahen me ujë që rrjedh, sepse Allahu ka thonë faghsilu, do të thonë lajni. Ato duhet uji të rrjedh mbi këto gjymtyr, jo vetëm të preken me diçka të lagët, me dorën e lagët për shembull. Kurse për kokën ka thonë Allahu famsahu, wamsahu bi ru'usikum, do të thonë pra fshijeni me dorë të lagët kokën. Edhe gjithashtu është treguar kufiri, ka thonë lajni fytyrat dhe duart deri te brylat. Edhe ka thonë për kokën, dhe më thonë, wemsehu biru usikum, dhe më thonë, fshieni kokën me ujë, dhe më thonë, kjo është fshirje, nuk është larje. Kur uji rjedhë në për pjesën e trupit, dhe më thonë, është larje. Kurse kur laget pjesa me ujë, është fshirje, mesh. Edhe, pastaj ka thonë, ergjulekum, që dhe më thonë, se vazhdon, pra është në rasën kalzore, në gjuhën arabe, o ergjulekum, që dhe më thonë se është e lidhur me ato që u përmendën pas larjes. Faghsilu wujuhakum, është dhe më thonë me fetha, wa ejdiekum, dhe më thonë me fetha, që dhe thotë është në kalzore, pra lajni, wa ergjulekum, edhe këmbët, gjithashtu lajni, kurse për kokën është me gjrur, bi ru'u sikum, me kesra. Pastaj, dobija tjetër, dobija pest, ka thonë se koka duhet vetëm të fshihet, do më thonë me dorë të lagët. Ajo do thotë që do më thonë prekje vetëm me dorë me ujë, do thotë, jo të rrjedhë ujë në për kokë, nuk, sepse atër do t'ishte quajtur larje. Pra koka fshihet, nuk lahet. Dobija e gjashtë se duhet fshihet e gjithë koka. Sepse ka thënë Allahu, biru usikum, dhe më thënë, fshini kokat, nuk ka thënë një pjesë të kokës, për e ka përmendur kokën përgjithsi, dhe më thënë, këtu e ka për qëllim të tregoj ihtilafin, se disa prej djetarve ose disa medhebe, thonë se duhet fshijet një pjesë e kokës, kurse përket nuk ka argument, pra Allahu e ka përmendur kokën përgjithsi, dhe gjithashtu e forcon këta shpjegimi i sunetit, se pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem kur ka marr avdes e ka fshi kokën në këtë mënyrë që i ka la duart, i ka shkund, edhe e ka fshi me të dy duart duke filluar nga balli, edhe ka shku deri në fund kokës, pastaj i ka kthy prap duart deri te balli. Do të thonë nga balli deri te qafa, pastaj i ka kthy prap duart deri te balli. Do të thonë se e ka fshi gjithë kokën. Pra edhe kuptimi i ajetit është se duhet fshihet gjithë koka, edhe sqarimi në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Megjithatë, disa thonë se ky ajet, me që përmendet këtu pjesës a ba, thuhet bi ruusikum, edhe thonë se ba ajo është për qëllimin e një pjese. Prandaj disa kanë thonë se fshihet një e treta e kokës vetëm, do të thonë sa ose si thonë sa mbulon dora kokën. Disa të tjerë kanë thonë mjafton vetëm tri qime prej flokëve. Disa kanë thonë edhe një qime prej flokëve nëse fshihet. Dhe më thënë, gjitha këto janë komentime pa u bazu asna jetin, sepse nuk thot a jeti bi ba'diru usikum. Kështu e komentojnë se kjo ba, dhe më thënë, bi ba'diru usikum. Dhe kjo nuk është, nuk ka argument, dhe më thënë, për këta. Por, më rëndësi është se shpjegimi i Kuranit meret nga suneti për nga merit sallallahu alejhi dhe sellem. Pra vepra për nga merit sallallahu alejhi dhe sellem e ka shpjegu këta jetë. Këtë ka qëllim këtu autori, rahimahullah. Dobija tjetër e radhës është se, pra dobija e shtatë, se është obligim gjatë avdesit, ose prej shtyllave të avdesit është, që larja edhe fshirja dhe më thënë bëhet me këtë renditje, si janë përmendur në këtë ajet, pra duke fillu nga ftyra, kurse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka thënë se goja dhe hunda janë prej ftyrës, edhe gjithmonë në avdesin e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, pra nuk e ka la ftyrën, pa la gojen dhe hundën, sepse ata janë pjesë të larjes së ftyrës. Edhe pastaj krahët, siç është përshkruajtur në ajet, deri te brylat,
Pastaj vjen fshirja e kokës, pastaj larja e kambëve deri te nyjet e kambëve. Kjo në këtë mënyrë janë përmendur në ajet dhe në këtë mënyrë është obligim ose në këtë renditje është obligim të bëhet abdesi. Nëse përzihet renditja, do të thonë abdesi nuk është i vlefshëm, nuk është valid. Tjetër, dobija tjetër që ka fitu nga ky ajet, ose që ka nxjerr nga ky ajet, është se duhet tjetë e pandërprejme, e vazhdueshme. Do thonë, sepse ky pastrim është përmendur si një ibadet, pra në këtë ajet. Dhe nuk lejohet nëse pjesë të ndryshme lahen ose pastrohen, do thonë, në kohra të ndryshme. Pra në qofse njeriu lanë në ftyrën, pastaj shkon, kryen një punë, pastaj ma voni lanë kamt, pastaj shkon, do më thënë, piqaj ose diska e tilë, pastaj lanë kratë e kështu me radhë, do më thënë, nuk është avdes, nuk ka mundësi që në këtë mënyrë të logaritet se është bërë i gjithë avdesi, por duhet jetë në të njëtën kohë pa ndërprerje. Këto të dyja, gjithashtu i ka përfitu nga jeti, do më thënë, renditja dhe vazhdueshmëria, pra mos ndërprerja, që janë dobija e 7 dhe 8. Pastaj dobija e 9, thotë se ka dhe pa pastërti të madhe. Pra e pamë që kemi pa pastërti të vogël, që largohet me këtë larje, që është avdesi, dhe pa pastërti të madhe, që largohet me larjen e gjithë trupit. Se ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, wa in kuntum gjunuben, fat taharu. Dhe më thënë, nëse jeni gjunub, atëherë pastrohuni, që dhe më thënë, lahuni. Dhe larja duhet të apërfshi gjithë trupin, gjithë likurën, dhe më thënë, ose gjithë gjë që është e jashtme prej trupit. Edhe, në qofë se është, edhe flokët, dhe më thënë, edhe nëse janë të shpeshta flokët ose mjekra, pra nuk është njësoj si që thuhet për avdesin. Për larjen, do më thënë, duhet të depërtoj uji në se cilën pjesë të lëkurës, edhe nëse janë flokët shumë të shpeshta, ose mjekra është të shpesht, do më thënë, duhet uji të hyjë. Pastaj, dobija e 10 është se e ka përmendur, po, për para kësaj, do më thënë, ka dal nga çështja këti, ose nga shpjegimi këti ajeti, dhe fletë se gjithashtu në lidhje me pastrimin ose larjen, dhe më thënë, në këtë temë, në lidhjen me gjunubin, dhe më thënë, hynë edhe gruaja nga, dhe më thënë, kur rimbarojnë menstruacionet, sepse në surën Bekara, ka thënë Allahu, hëtta jatë hurne, dhe më thënë, deri sa të pastrohen. Pastaj fe idha të tahërne, pasi të pastrohen. Pra në gjuhë Shqipe, kemi vetëm fjallën pastrohen. Kurse në gjuhën Arabe, në gjuhën e Kuranit, është rënja e njajtë. Edhe dini se kur flitet për pasurinë e gjuhës arabe, përmenden se ka 1.200.000 ose 300.000 fjalë, është për qëllim rënjë të fjalëve. Pra vetëm rënja me tri shkronja që është ta, ha, ra. Dhe më thënë, kjo quhet një fjalë. Mirë po prej kësaj fjale, nxirën shumë fjalë, ose prej kësaj rënje nxirën shumë fjalë. Pra ndaj nëse është folja tahura, jatë huru, dhe më thënë pastrohet, që dhe më thonë vetë vete, është i pastër. Pra ndaj ka thonë, hëtta jatë hurnë, deri se të pastrohen, dhe më thonë, dalin nga gjendja e menstruacionit, janë bërë të pastra. Fe idha të tahërnë, tani është tjetër fjalë, të tahëra, dhe më thonë se është pastru me një vepër, me një veprim, që është larja. Fe tu hunne min hajthu, emara kumullat, dhe më thonë, afroni të kato ashtu, si u ka urdhruar Allahu. Do thot në lidhje me ghuslin, me larjen e gjithë trupit, që është shpjeguar në sunet, edhe forma e ghuslit, pra janë përmendur se është pastrim nga papastria e madhe, që është gjunubloku, dhe është gjithashtu e veçantë për gratë menstruacioni dhe lehonia. Pastaj, pas këtyre, ose dobija e radhës, që është, pra një dobi ishte se ka papastërti të vogël edhe të madhe. Dobija tjetër është se, dhe më thonë, duhet pa tjetër depërtojnë gjithë trupin, pasi e kanë nxjerr këtë gjithashtu nga kjo ajet, nga kjo fjalë, dhe më thonë, lahuni, që dhe më thonë, me la gjithë
likurën, mos me mbetë në ta asë një pjesë palame. Pastaj, dobia e 10 është përmendur, ka thonë, e ka përmendur pastrimin me dhe, të jemumin, i cili ka dy shkaqe. Do thotë, kjo është zavendësimi për pastrimin me ujë, edhe ky zavendësim bëhet për dy shkaqe. Shkaku i parë është mungesa e ujit, ose kur nuk gjendet uji, si ka thënë, mos pasja e ujit, ka thënë felem të gjidu me enë, e nuk gjeni ujë, ose dëmtimi shëndetit nga përdorimi ujit, për shkak të smundjes ose diçtë të ngjashme. Wa in kuntum merda, pra nëse jeni të sëmur. Pra nëse janë njëri nga këto dy shkaqe, ose nuk ka ujë, ose ka ujë, por nuk mund të përdoret për shkak se njeriu mund të smuret, ose është i smur dhe nuk mund ta përdor, atëherë pastrimi bëhet me dhe, dhe ky pastrim quhet tejemum. Dhe për këtë pastrim, ose dobia e 11, që kanë nxjerr autori rahimahullah, është se ka thonë me këtë dhe bëhet vetëm fshirje e fytyrës dhe duarve, dhe asgjë tjetër. Kjo tregon se kjo fshirje, do të thënë e pastron edhe papastërtinë e madhe edhe papastërtinë e vogël. Edhe vetëm fshihen fytyra dhe duart. Dhe gjithashtu ka thonë se kjo tregon se vetëm duhet duart deri te nyja e dorës. Sepse kur Allahu ka dashur që robi ta lajë dorën deri te krahu, ka thonë ilal marafiq. Pra wamsahu ose wa aydiyakum ilal marafiqi, do të thonë lajeni dorën deri te bryli. Kurse për të tejmumi vetëm ka thonë femsahu fatayammu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Do të thonë fshini fytyrat dhe duart me të. Edhe gjithashtu këtë ka shpjeguar suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm e ka prekur dorën, e ka shkundur duart edhe me to e ka fshin një herë fytyrën dhe një herë pjesën e sipërme të dorës së djathtë dhe pjesën e sipërme të dorës së majt. Pra këtu nuk është qëllimi me fërku me dhe që mu hek, që t'hiqet pa pastërtia, sepse këtu nuk bëhet fjalë për ndytësi konkrete, por për gjendje. Ose me thonë, do me thonë gjuhën tonë që ta kuptojmë, si thonë pastrim ritual. Nuk është pastrim i asaj fllitësirës konkrete. Prandaj nuk është e vërtetë si bojnë disa që se cilën herë e prekin tokën, e fshin fytyrën, do sa 3 herë disa e bojnë, prapë prekin tokën edhe i fshin krahët 3 herë, sigur duhet dhe më thënë me heqë diçka prej krahut edhe i fshin edhe kamë disa. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala në ka urdhru në këtë mënyrë, dhe më thënë që ta fshin fytyrën edhe duart një herë. Dhe kjo, po cila dobi, dhe më thënë, tjetra është se tjetra dobi, ose dobija e 12, nëse nuk ka bëjt, është se, thot autori, për fllitësi konkrete, nuk ka tejemum. E sa për fllitësirën konkrete, cila gjendet në trup, në robë, ose në vendin, ku do të falet njeriu, nuk mjafton tejemumi. Pra nuk meret tejemum, por ajo duhet të largohet. Dhe se cila fllitësi, si e ka mënyrën e largimit. Ka mundësi me, që duhet pa tjetër me ujë, ose duhet me diçka të fort që të largohet, ose largohet vetëm me fërkim. Dhe më thënë, ajo duhet largohet. Nëse për këtë, ka mundësi. Nëse ka mundësi njëriu të largoj, e ka obligim të largoj. Nëse nuk ka mundësi, atëherë edhe kjo obligim bie, si që është rasti me të gjitha obligimet tjera. Dhe thotë, po, këtë çështjen që e përmendëm pak më herët, është se vendet që duhet fshihen me dhe, gjatë të emumit janë fytyra dhe duart. Duart duhet fshihen deri të byzylykët. Se po të duhet deri të brylat, kjo do të përmendej. Si që përmend, të larja, wa idejekum ilel me rafiq. Ka thonë, për të dy pastërtit, ka përmendur vetëm një të emum. Kjo është dobija tjetër,
që bje 13-ta. Pra, për të dy papastërtit ka përmendur vetëm një tejemum, sepse në fe nuk ka vështirësim dhe ngushtica, në përgjithësi, e sidomos në çështjen e pastrimit dhe pastërtis. Sepse në vazhdim të ajetit, thotë Allahu i lartësuar, ma juridu Allahu li jaj'ala alejkum min harajin, walakin juridu li yutahhirakum. Dhe më thanë, Allahu nuk do që t'ju vërë në vështirësi dhe ngushticë. Pra gjitha këto regula të pastrimit dhe pastërtis janë, dhe më thanë, për lehtësim, dhe janë të lehta në vetë vete, dhe janë të lehtësuara. Pra nuk i ka bërë Allahu subhanahu wa taala këto për vështirësim dhe ngushtim, por i ka bërë për pastrim, edhe pastrim shpirtëror, edhe pastrim konkret të besimtarit. Wali yutim me ni'me të hu alejkum, la'allakum të shkurun, dhe më thënë që Allahu t'i plëcoj dhuntit e ti nda jush, që ju t'jeni falenderues. Pastaj, gjithashtu, thot se regullat, ose tani hukmi i pastrimit me uj, dhe hukmi i pastrimit me dhe, janë të barabarta. Dhe më thënë, si prishet avdesi, ashtu prishet të jemumi. Edhe si prishet, ose kur bëhet obligim gusli, atëherë bëhet obligim edhe të jemumi. Më thëmë, për të dy papastërtit. Dhe vazhdon, deri sa të largohet shkaku. Më thëmë, vazhdon të jemumi, tjetë i vlefshëm, deri sa largohet shkaku i përdorimit të jemumit. Jo, deri sa kalon koha, si kanë thonë disa kanë thonë, që të jemum duhet me marë për se cilën kotë namazit. Mi për përkit nuk ka argument. Pra vlenë regullat e avdesit, njësoj. Si që vazhdojnë avdesit, si ka mundësi njeri u gjithë ditën t'i fale gjithë namazet me një avdes, edhe me një të jemum ka mundësi t'i fale të gjitha namazet. Deri sa nuk e prish, me diçka që prishet edhe avdesi. Ose edhe për guslin, nëse merë gusl njëherë, ka mundësi me vazhdu me muaj, ose me vite, deri sa nuk gjen uj, që është shkak atëherë që të anulohet të jemumi, edhe duhet të lahet. Po, tjetër, pra, edhe kjo është një prej dobive, dhe dobit tjera, në përgjithësi që i ka përmendur nga ky ajet, do thotë, tjetra, po, prej dobive tjera ishte, këtu ka thonë se me një të jemum ka mundësi të baje shumë ibadete. Edhe nëse ka pas një jetë për një ibadet caktum, për shembul, ka marë të jemum, sepse nuk ka njëri u avdes, edhe nuk gjenë uj, ose s'mund të përdore ujin. Edhe merë të jemum dhe fillon, për të lexu Kur'an. Më thonë, do me qeni pastër për të lexuar Kur'an. Atëherë, pastaj, do më thënë, vjen koha e namazit, edhe është me tejemum. Nuk ka nevoj që ta përsëritë tejemumin, sepse është në gjendje të pastërtis, edhe vazhdon të falë edhe namazin, edhe nëse duhet me bot tavaf, gjithashtu e ka tejemumin dhe vazhdon me bot tavaf. Pra, të gjitha ibadetet, edhe ato që janë të njajta, edhe ato që janë më të larta, më thënë, vazhdojnë regullat e tejemumit, vazhdojnë si regullat e avdesit. Ka përmendur edhe një çështje tjetër, dhe më thënë, këtu që përmendet prekja e grave. Ka thënë Allahu, pra të ajeti, e ulames të mund nise, dhe më thënë, ose i keni prekur gratë. Është për qëllim, këtu autori, rahimehullah, si duket e ka mendimin se prekja e gruas me epsh e prish avdesin, mirë po në kuptimin e ajetit, bëhet fjalë për papastërtin e madhe. Dhe më thënë është tregu njëherë papastërtia e vogël, ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, e u gja e ahadukum min el ghait, po, ka thonë, pra e u gja e ahadukum min el ghaiti, pra që dikush e ka kryer nevojën, dhe më thonë që është obligim avdesi. E u la mes të mun nisa, ose i keni prekur gratë, dhe këtu është për qëllim prekja,
dhe më thënë e ndërsjel, që dhe më thënë mardhanje me zburit dhe gruas, dhe atëherë pra janë përmendur të dy lojet e papastërtis, që të dyja i zëvendëson të jemumi. Dhe më thënë njëherë u përmend avdesi, pastaj u përmend gusli, pastaj u përmendën dy shkaqe, kryerja nevojës dhe prekja me gratë, dhe më thënë që do thëtë edhe në rastin e mungesës ujit për avdes, edhe në rastin e mungesës ujit për ghusl, atëherë, pra nëse nuk gjeni uj, felem të gjidumen, fete jem me mu saiden tajiben, atëherë merë një të jemum. Dhe këtu, prandaj nga nëse analizojmë këta jetë, pra kuptojmë se prekja e grave këtu nuk është për qëllim se është prishës i avdesit. Wallahu a'lem. Wallahu a'lem. Pra autori, si duket e ka këtë mendim, se për thot prekje me epsh, jo vetëm prekje e thjesht, që është disa prej djetarve që kanë thënë në gjitho prekje, vetëm nëse e prej gruen, prishet avdesi, dhe kjo nuk është e vërtet, dhe në sunet është e qartë se prekje e gruas nuk e prish avdesin, se ka në rast ku është falë për nga meri sallallahu alejhi ve sellem, në dhomën e ti, edhe kur ka ranë sejtë, ka prek Aishën, radiallahu anha, që t'i largohë e kamt, që t'bire në sejtë. Dhe gjithashtu në rast tjetër, ku është zgjua Aishja, radiallahu anha, natën, edhe nuk e ka gjetë për nga meri sallallahu alejhi ve sellem, dhe ka shku t'a kërkoj në gjami, edhe duke prek në për tokë, e ka prek dorën e për nga meri sallallahu alejhi ve sellem, dhe a i ka qenë në sejtë në atë moment, dhe ka bërë këtë dua, ka përmend Aishja, radiallahu anha, ka thonë, ishte duke u lutur, dhe më thonë sejtë, Allahumma inni a'udhu bi ridhaka min sakhatik, wa bi muafatika min uqubatik, wa bika mink, la uhsi thanaen alejke, anta kama athnejta ala nefsik. Du thotë, në këto raste të regon se prekja gruas nuk e prish avdesin. Por, autori, Sheikh Si'di, rahimahullah, thotë, prekja me epsh e prish. Mirë po, këtu në këta jetë, si thonë disa prej djetarë, ose shumë prej djetarëve, më thonë është për qëllim prekja që e bën obligim ghuslin, dhe jo se vetëm prekja e prish avdesin, wallahu alem, sepse është përmendur të jemumi si zëvendësim për të dy llojet e pastrimit. Mirë, dhe më thonë, erdi koha, u afru koha jacis, edhe ka dhe mëtej regullat namazit, të nxjera prej ajeteve. Inshallah do të vazhdojmë në takimet e radhës me lejen dhe me ndihmën e Allahut dhe me suksesin prej ti. E lusim Allahun e gjithfuqishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, të ne bëj të dobishme atë që ne ka mësuar, të ne mësoj atë që ne bëm dobi dhe të ne shtoj diturin. E lusim Allahun të ne përmirësoj gjendjen tonë tërsi dhe mos në lartë në bështetur në vetët tona asë një qast. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.